Përshëndetje të nderuara zonja dhe zotërinj miq të kanalit këtu flasim pra. Po vazhdojmë me videon e radhës. E vërtetash që unë po neglizhoja ta shikoj këtë video, më ka ardhur në mëngjes pra Fikzani. Dhe po neglizhoja ta shikoj për arsyen e vetme pra. Se në Fikzan në vatrën e familjes pra ka shumë dhimbje. E nisa incizimin e ndalova, i dërgova email të dëruarës zonjë që më ka dërguar pra Filxhanin, ajo nuk u përgjigj, dhe ndërkohë që po kryeja punët e mija pra të shtëpis, më erdi pra urdhri që unë ta shikoj Filxhanin dhe nuk është puna ime nëse është këthyrë Filxhani mirë apo keqë, pra nëse një Filxhan ka një thanje të mirë apo të keqë brënda, gjithsesi për të shmangur pra këtyre lloj filxhaneve do të doja që kur të shikoni që në filxhan në fund të filxhanit ka ngelur shumë lum, do të doja të pinit një kafe tjetër, ta tundnit mirë kafen, ta tundni mirë kafen sepse në logjikën time njerëzore, atë që unë shikoj në vatrën e këtij filxhani nuk përshtatet me pjesën tjetër pra. Gjithsesi, do të dëgjoni pra nëse keni dëshirë të dëgjoni se për çfarë bëhet fjalë, dëgjoni video në vazhdim, pra jeni në kanalin këtu flasim dhe po vazhdojmë me filxhanin e radhës. E nderuara nuk më ka vënë pra një pseudonim, unë pseudonimin po ja vë vetë. Atëherë e dashur, pseudonimi jot është Hirushja. Për arsyen e vetme sepse unë shikoj një vatër familjare të mbushur plot me dhimbje, të mbushur me mërzitje, të mbushur me trishtim, dikush ndjehet sikur është i burgosur pra në qëse ti je martuar pa dëshirën tënde në këtë familje dhe ti po vuan shpirtërisht dhe fizikisht, dhe nga që ti po vuan vetë ju krijon edhe të tjerëve pra shumë probleme. Nuk është fajyt, pra nëse ata e dini që ti nuk doje të ishë në këtë familje, nuk është fajyt, por nëse ti erdhe në këtë familje me dëshiren për të ndryshuar këta njerëz, atëherë fajyuaj është i përbashkët. Gjithsesi e dashur, nga gjithë kjo dhimbje që shikoj, nëse është kjo, do të thënë e vërteta kjo që shikoj unë, ose një teori tjetër që mund të bëja është një humbje e komplet njerëzve të familjes dhe ju të keni mbetur e vetme në këtë botë, pra të jeni jetime, të jeni edhe nuk e di çfarë, sepse ju nuk më keni shkruar a jeni e martuar apo jeni beqare, më keni shkruar vetëm moshën tuaj dhe sipas moshës tuaj në traditën shqiptare në këtë moshë ne jemi të martuara në përgjithësi shumica e vajzave. Atëherë, pra, atë që shikoj unë është që ti po kaloni një siklet shumë të madhë në familje, mund të jetë edhe një smundje, pra, mund të jetë një njeri i smur, për të cilin ju e dini tashmë që nuk ka shërim dhe nuk jeni në gjendje të pranoni faktin që kur dikush, kur nuk kemi në gjendje të ndryshoj një situatë, një shëndet, ose diçka, pra, që nuk na pëlqen, është më e mira që ne të krijojmë kujtime të bukura pra sesa të jetojmë në momentin që jemi, pra në atë me dhimbjen. Do ishte, nëse bëhet fjalë për një njerëz të sëmurë, do ishte më e preferuar që ju nuk do i thoni gënjeshtra, thjesht të krijoni kujtime të bukura, pra pa llogaritur sëmundjen e këtij njeriu, të qeshni, në të vërtetë të qeshni, të krijoni kujtime të bukura, pra të jepni dashuri, dhe dashuri nuk mund të japë nëpërmjet dhimbjes, kur njeriu dhemb nuk mund të jap dashuri. Jep mirë kuptim, jep neglizhencë, por jo dashuri. Dashuria është diçka tjetër, pra dashuria është liri, nuk më përkufizon gjendja në të cilën jam, por jam njëri lirë dhe jetoj të sotshme pra, pa bërë plane për të nesmen pra, sepse këtu flasim për një gjendje që e sotshme është shumë e mërzitur dhe ti kërkon të dalësh, pra kërkon të gjesh një rrugdalje dhe së bashku me ty dhe një person tjetër kërkon të gjej rrugdalje. Ndërmjet teje dhe këtij personi tjetër unë shikoj një grua shumë të bukur e cila mban një fëmijë në krah, dhe mbi kokën e kësaj gruaje është një peshë shumë e madhe. Ose të paktën ajo mendon ashtu. Gjithsesi e dashur, ajo çka shikoj unë është që përjashtë shtëpisë, pra në njerëzit që ti nga vatra ku ti ke dalë, në njerëzit ku ti takohesh, shkon jashtë, ke për të patur një ndihmë shumë të madhe, pra
kjo mërzitje mbaron, pra nëse ju jeni një çift dhe si çift nuk doni të jeni bashkë, pra ndarja është shumë e shpejtë dhe ky personi me të cilin ju jeni vazhdon jetën e tij me një person e cila e adhuron pra ky, dhe ju vetë jeni rrugën tuaj në jetë me një lidhje të vjetër të cilën e keni lënë pas dore. Unë po bëj teori në këtë moment sepse nuk mund të pranoj që këto që ky filxhan e vatra e kësaj familje të jetë kaq e zezë, pra gjithsesi për të dy ju në rrugët ndahen, pra qoftë në lidhje, qoftë e martuar, çfarë do që jeni duke bërë në këtë moment, rrugët tuaja pothuajse janë ndarë dhe ju krijoni një diçka krejt të re, një diçka krejt të bukur, plot me harmoni dhe lumturi. Nëse jeni një çift, jeni në distancë, atëherë sapo mbyllet një cikël e dashur, i cili cikël ishte shumë i dhimbshëm për të dyja palët, nëpërmjet vdekjes së një personi, pra ju mbyllni një cikël dhe filloni diçka krejt të re, të bukur dhe të mrekullueshme. Gjithsesi, jeta juaj personale në të ardhmen do të jetë shumë e bukur, një mirësi shumë e madhe në jetën tuaj, për 8 muaj ose për 8 javë ose për 8 ditë gjëra të bukura do të ndodhin në jetën tuaj. Dhe pse e sotshmja pra është kaq e trishtuar. Edhe çfarë keni bërë, më keni nxjerr këtë pjesë të filxhanit vazhdimisht fotografi. Ju kam dërguar një email ku ju kërkoj të riktheni sërish filxhanin, ndërkohë nga Google më erdhi një mundësi pra që unë të punoj, sepse unë ju kam deklaruar atyre që kjo është puna ime, pra që unë të punoj, më kanë dhënë një mundësi. Sipas mundësis, unë mund të kryej tek për tek sesione me çdo njërin prej jush, pra nëpërmjet Google-it, jo nëpërmjet YouTube-it, pra nëpërmjet Google-it, por aty sigurisht nuk do të mund ta bëj falas. Do ketë një lloj vlerësimi të kohës dhe të punës time prej jush. Atë mund ta diskutoj më vonë, nëse dikush është i interesuar, mund të më shkruaj. Okej, nuk do të takojmë personalisht, por do të flasim nëpërmjet Google-it duke parë fotografitë e filxhanit tuaj në atë moment, pra dhe duke dëgjuar zërin tim në atë moment live. Edhe unë zërin tuaj, pra do kemi në një diskutim të tet-a-tet në mënyrë që të merremi vesh se çfarë po ndodh. E dashur, do të doja që të më riktheni përsëri një filxhan, e vetmi gjë që më shqetëson është gjendja familjare, por gjithsesi nga kjo gjendje familjare ju dilni shumë shpejt, pra dhe dilni e liruar dhe dilni e gëzuar ashtu si ju dhe personat që kanë të bëjnë me ju në këtë familje. Jeni në kanalin këtu flasim, pra është një nga videot në të cilat unë nuk e di se çfarë po them. Gjithsesi, ky ishte filxhani, ky ishte mënyra se si unë e pash. Sigurisht që e ardhmja jote jashtë shtëpisë, pra si profesionale dhe ekonomike do marrë një ngritje shumë të shpejt, por ajo që ka merë ngritje më të shpejt është ana shoqërore, pra është kur ju zgjidhni të gjitha problemet tuaja një herë për gjithmonë, nda në base ju jeni e smur dhe jeni shërim, nuk e di pra diçka ndodh, në qofë se në këtë moment ju përkaloni probleme shumë të vështira, atëherë dijeni që ka ardhur ora e çlirimit nga këto halle, pra dhe nga këto dhimbje. Ju falenderoj të gjithëve për mirëbesimin, ju falenderoj të gjithëve për emailet, ju falenderoj të gjithëve për shpërndarjen që bëni kanalit, për komentet tuaja, dua përgjigjet në email, pra dua të më thoni që këtu je gabim ose këtu e dashur nuk e di çfarë ndodhi, sepse ju kam thënë edhe herë tjetër, nuk ju kam 8-8 përballë, pra unë jam vetëm me disa fotografi të një filxhani. Shumë nga ju keni mirësinë të më tregoni a jeni të martuar, a keni fëmijë, kështu tek, disa të tjerë nuk doni dhe e kuptoj këtë. Atëherë, miru dëgjoshim në vazhdim, ju faleminderit dhe njëherë për mirë kuptimin dhe mirë besimin.